Jemi rikthyer në studio, do të mbetemi tek energjia, por do të flasim në këtë pjesë të dytë për instalimet elektrike. Sa të sigurta janë banesat tona? Azmer Dulevici është bashkuar me mua, inxhinier elektrik, është bashkuar me mua në këtë pjesë të dytë. Azmer, përshëndetje, faleminderit që jemi ne. Përshëndetje, faleminderit për ftesë. Tani, si një shoqëri që priremi që t'i bëjmë të gjitha vetë, që marrim role të ndryshme, ndodh që edhe në këtë sektor të rëndësishëm, pra si që është energjitika, ne të bëjmë letimi ato punte vogla vetë në shtëpi, nga amator, jo profesionist, por edhe ne vetë, të kujdesemi letemi për rrjetin tonë elektrik në shtëpi? Pa tjetër, kjo është një problematik si në shumë profesione. Shqiptarët shpeshherë kanë qef të bëjnë edhe gjithologun, pra mendojnë se i din të gjitha. Edhe njëta gjë ndodh edhe në pjesën e instalacioneve elektrike, të paktën në banesa, por shpesh herë ndodh edhe në industri, le themi, personat pa kualifikuar, që nuk janë kualifikuar për të kryer atë proces pune, tentojnë të ndërhyjnë dhe më pas shkaktojnë problematika tek banesat e qytetarëve. Tani, një hidraulik ose një plagaxhi janë të nderuar në profesionin e tyre, por nuk janë të specializuar, nuk janë për pjesën e instalacionit elektrik. Nëse këta ndërhyjnë në rrjet, pa tjetër që do shkaktojnë problematika. Dhe ata që do të pësojnë, le temi, që do kemë problematika, pa tjetër do jenë qytetarët. Pra nuk mundemi sot në 2024 të vazhdohet më në këtë lloj forme. Madje shumë qytetarë, edhe në banesat e reja që marrin, pra që i blejnë me 1400-1500 euro metri katror, pra blejnë vetë muret, kurse përsa e përket pjesës së instalacionit elektrik janë, le të themi, skandal, po e them më thjesht për qytetarët, sepse nuk respektojnë pjesën e projektit elektrik, të standardeve jo, dhe e treta që është më rëndësishmja... Nuk i respektojnë kompania, apo nuk i respektojnë familjet të cilat i blejnë këto apartamente? Janë pjesë dhe përgjegjësi e ndërtusit, sepse një qytetar, në momentin që blen apartamentin, ai e merë me gjithë instalimet elektrike, hidraulike, ngrohjes nëse ka. Pra, është përgjegjësi e ndërtusit. Dhe shpeshherë, një ndër problematikat, unë kam thënë shpeshherë dhe në mediat të tjera, është edhe pjesa e punimeve me clearing. Pra, shumë, le të themi, biznesmen ose ndërtus si përmarrës në sektorin e ndërtimit, japin pjesën e instalimeve elektrike, të instalacionit elektrik me clearing. Pra, kjo çon drejt për drejt në uljen e cilësisë së produkteve që duhen për instalimet elektrike, sepse do gjenerojë ai zbatuesi fitimin, sepse pra është çështje cilësie produkti? Patjetër, pra një ndër këto është cilësia e produktit. Pra cilësia e produktit le për dëshiruar. Pra janë produktet më cop-cop le të themi që vendosen të paktën në pallate. E dyta në radhë, por jo nga rëndësia, është njohuria teknike e personave që i bëjnë këto punime. Madje për shkak të krizës së punonjësve, edhe sektori elektroenergjetik ka një krizë punonjësish. Personat e kualifikuar kanë ikur jashtë. Dhe këtu kanë ngelur ndihmësat, unë e them shpeshherë në formë batute, por ky është realitet. Pra ka persona që punon si elektricist, por nuk njeh skemat elektrike, nuk njeh projektin elektrik. Pra unë has për shkak të profesionit çdo ditë. Pra, shumë persona, ose kompanilet, thjesht mjaftojnë që të marim punëtor, dia po nuk dia, është i kualifikuar, është i certifikuar, nuk i kushton njeri rëndësi. Thjesht që mjaftojnë që të bëj punën, dhe shpesher qytetarët, nga pa dia, ose dhe me drejtë, se s'kan nga ditë din gjitha, thjesht marim një teknik, mjafton një ndizë drita dhe thot është në regull. Por jo, nuk mjafton kjo, duhet jeti i kualifikuar, duhet jeti certifikuar. Ne jemi vetëmi vend, letemi, jemi unik, letemi, në rajon, po me gjerë pa tjetër, që nuk kemi certifikim të instalimeve elektrike. Pra, tek ne çdo kush mund të bëj elektricistin, tek ne çdo kush mund të bëj hidraulikun, dhe për këtë arsye, është domosdoshmëri, dhe unë përfitoj dhe nga rastit, bëj thirrje, kam thënë dhe në studiot të tjera, që dhe instalimet elektrike të certifikohen dhe të ketë kontrol periodik minimumit të paktën një herë në vit, në mënyrë që në fund fundit të mbrohet jeta qytetarëve, të na mbrohet jeta neve edhe banesat, sepse ka pas raste që janë ndjekur banesa. Po, kemi... Arsyeja ka qenë shkëndija elektrike.
Arsye pse ka ardhur, patjetër që lidhen me çfarë un thash më sipër. Dhe ne duhet të jemi sigur qytetarë që kanë humbur jetën si pasojë e rënjes në kontakt me patjetër, vetëm vitin e kaluar ne kemi shumë raste që kanë humbur jetën në dush, pra duke ular, në lavazho ka qenë imitur në berat, në dyvjak po ashtu, dhe shumë raste të tjera, madje një familje shuar në veri të vendit për shkak të problematikave të instalacionit elektrik. Sepse kjo nuk është çështje vullneti, kjo na prek të gjithëve. Pra nuk është çështje propozimi projekt ligji nga njëra palë ose pala tjetër në kuvend. Po na prek deri kjo na prek të gjithëve. Patjetër jetojmë në komunitet, por kjo të lutem, kjo nuk varet nga ne, nuk varet nga qytetarët. Pra mund të jenë disa qytetarë që janë të ndërgjegjshëm dhe patjetër i kërkojnë llogari dhe atit që ja bën instalimin. Patjetër që thotë zbato projektin, por pjesa më e madhe nuk ka njohuri dhe shpesh herë përballen përball abuzimeve. Dhe këtu tani hyn roli i shtetit, pra duhet të ndërmarrin nisma për kontrollimin edhe të këtij sektorit. Kur them nisma, nisma në terren, nisma reale, në mënyrë që të shmangim problematikat që qytetarët mos të humbasin jetën në 2024 nga kontakti me rrymën elektrike ose të digjit shtëpie, sepse është absurde ta mendosh kur teknologjia që përdoret sot ka avancuar dhe të parandalon, le të themi, këto fenomene që mund të ndodhin çdo kujt në banesë. Pra shumë e rëndësishme që të bëhet certifikimi. Kjo vlen jo vetëm për objektet apo ndërtimet e reja, por edhe ato ekzistueset, le të themi. Për ekzistueset është një problem tjetër, për hir të vërtetës, sepse janë shumë ndërtime, ne jemi koshient para viteve 90. Pra që nuk plotësojnë asnjë kusht, asnjë standard me rregullat dhe normat që ne përdorim sot. Pra ato, le të themi, duan parë dhe duan bërë instalimet elektrike në shumicën prej tyre nga fillimi, sepse i ke pa tokzim, i ke pa automat, edhe pra, kur janë automatët. Doja të ndalesha, do më thënë, ju thoni që nuk i përmbushin ato kriteret aktuale, po cilat janë këto kriteret, pra kush quhet një instalim i duhur, le të themi? Tjetër, ja, gurisht, ja. Jo me terma teknik, por në okay. Terma sa më thjesht që edhe të kuptojmë. Oke, okay, do mundohem të them më thjesht për qytetarët të shkojë gjurfare. E para, nëse një pajisje ka defekt, pra ka mas që i themi ne, që e njohin qytetarët, automati duhet bjeri. Por që të bjeri automati duhet të plotësojë ca kushte teknike, duhet të jetë i duhuri. E para. E dyta, nëse lavatriçja, dushi, soba ka mas faza me tokën, pra me pjesën metalike, kasën metalike, nëse nuk ka automatin diferencial, është një pajisje që vendoset automatet, ka një buton test atje që shtypet, dhe e ka tokëzimin të instaluar, pra konform rregullave, në momentin që kjo faza prek pjesën metalike, bëhet ndërprerja automatike e energjisë elektrike në mënyrë që personat që do vënë që do prekin pjesën metalike mos bien kontakt. Dhe këto pallate, këto ndërtime nuk i kanë këto. Dhe shpesh herë kur i kanë kanë njërën por nuk kanë tjetrën. Dhe kjo automati diferencial. Këto vjetra, pra pallatet pallatet e vjetra flasin. Por ka dhe raste të shumta, fatkeqësisht, edhe në pallatet e reja, madje shumë qytetarë mi kanë dërguar dhe personalisht në rrjetet e mia sociale, pallati 2020-s, 2021-shit, të jetë pa automat diferencial, mua më duket absurde, veç se një abuzim, sepse bën një 40 dollarë ajo si pajisje, dhe i ndërtuesi ta lidh me atë që thash më herët, me kleringun, pra në 50 hyrje, i bëni vetë llogarit, pra ku do t'i nxjerrë ai lekt që e ka marrë me kleringun. Pra kjo pastaj është një abuzim tjetër që bëhet nga zbatuesit dhe nga teknikët. Dhe pa tjetër këtu duhet kemi ndërhyrje. Të paktën një herë në vit duhet ketë kontrol përsa i përket instalacioneve elektrike në mënyrë që të jenë sigurta për jetën e qytetarëve. Ndërkohë ka pasur një nismë ligjore të tillë, pra një ka qenë 2018. 2018-ën. Po, por u lan harres. Nuk është miratuar ende. Kjo pa për të certifikuar jo vetëm objektet e reja në aspektin e instalimeve elektrike, por edhe ato ekzistuese. Është shumë e vërtetë, kjo është një nisë. Duke parashikuar dhe gjoba, masa administrative. Patjetër, madje do t'ju them dhe një detaj, e kam thënë në studio tjetër, por është interesante. Në 2018-ën ky projekt ligj, nëse do kishte kaluar dhe do ishte miratuar, do kishte zgjidhur shumë problematika në mos shumë qytetarë që kanë ndruar jetën për shkak të kontaktit me rrymën elektrike, sot mund të ishin gjallë. Pra mund të ishin shmangur tragjedi. Kjo nuk kaloi. Dhe
as nuk është në plan sot. Jemi në 2024, disa vite më pas. Mendon që mund të bëhet një patjetër që bëhet. Pra, patjetër. Pra, kosto le të themi që të kosto. Nuk e kanë vetëm tek inspektimet, por edhe pjesa për të ndryshuar gjithë sistemin elektrik të një banese. Ka kosto për qytetarët, pra një qytetar, një familje e zakonshme. Nëse vëre që nuk është apo nuk i plotson le të themi ato kushte teknike, nuk është përmbajtur le të themi ndërtuesi projektit etj etj. Dhe në mënyrë individuale do që të ketë një banesë të sigurt. Ka kosto nëse e bën një gjë të tillë, pra ndërmerr gjithë masat e nevojshme që të ketë një sistem elektrik të sigurt. $50. Është vetëm $50. Vetëm $50. Që mund t'jep edhe me subvencion dhe nga ana e shtetit kjo. Janë thjesht $50. Që do kursente $50 për të siguruar banesën në aspektin elektrik. Patjetër, por unë e thash dhe më herët, shumica e qytetarëve nuk e din çfarë janë këto pajisje. Mendojnë se janë sigurt. Dhe prandaj e them kjo nuk zgjidhet nga qytetarët, duhet nga instancat shtetërore. Dhe nëse do kaloj ky ligj, që për mendimin tim, si teknik dhe jam përdit në këtë fush, do jetë për sigurinë e gjithëve ne, duhet të miratohet me patjetër. Pra që instalimet mos të vazhdojnë më në këtë situatë që ne ndodhemi sot. Pra me $50 edhe qytetarët nëse i thua që nuk e ketë sigurt instalacionin, ju siguroj që i gjen $50. Për sigurinë e familjes dhe për veten e vet. Por kjo patjetër duhet të jetë me ligj, rregullohet me ligj. Dhe meqense e përmendet edhe penalitetet, a dini që si pas të ditë projekt ligji nëse do ishte miratuar, nuk mundet me hidrauliku, marangozi ose mekaniku të bëj instalimet elektrike, sepse është gjoba nga 1.000 deri 1.500 euro afërsisht. Pra, si që kanë vendet evropiane. Një nismë shumë e rëndësishme, në fakt, po, sepse jam njohur me të. Një nismë shumë e rëndësishme pa tjetër. Arrin që të miratohet. Po ndërkohë, ajo që vëmë më re tjetër në banesa, edhe në kryesisht në pallatet e reja, është që prizat janë shumë afër dyshemes. Tani, rrezikohen fëmijët nga kjo? Tani, përsa i përket pjesës së dimensionimit në projektet elektrike, ka ca rregulla dhe standarde. Ne i referohemi sistemit italian në Shqipëri, pra e kemi copy-paste, por nuk e kemi një kod tonin, pra ne nuk kemi një standard shqiptar si që kanë vendet fqinje për shumë. Pra ne, kur na intereson, i referohemi, le themi, normave dhe standardeve italiane, në shpesh herë normave të para viteve 90 që kanë qenë Shqipëri, përsa e përket pjesës e lartësis, nëse priza është, le themi, 20 cm nga dyshemeja, është në regullë, sepse kjo është për një arsye, sepse ju me drejt pyesni, sepse instalimet e vjetra, regullat që kanë qenë Shqipëri, regullat, ja ta të shpjegoj se është interesante, regullat që kanë qenë Shqipëri, kanë qenë bashkë qelës prizë në 110 cm, por për shkak të ndryshimit të standardeve, nëse ti ke një ngrofse, që është 50 cm nga toka, a i kabulli nuk arrin haq lartë, e do prizën 20 cm. Pra, për pjesën më praktike dhe e dyta, hynë dhe pjesa estetike. Pra, pjesa instalimeve, ne përflasim për pjesën teknike, por është rëndësishme dhe pjesa estetike për të kamufluar pjesën e kabujve, se nuk është fort bukur që është kabuj të varur në përmur. Edhe sa ishte ajo distanca? 20. Pra, 20 cm e përfunduar dhe jo më pak se 20. Pra, pse, sepse është edhe i blinderi, i plakave ose i parketit dhe normalisht... Respektohet kjo distancë? Shiko, në pjesën më të madhe, plus minus, se këto nuk janë kanë darë farmacie, vure 2 cm më shumë, 2 më poshtë, në pjesën më të madhe, kjo zbatohet. Pra, por e thash, kjo hynë të pjesa estetike, pra nuk hynë të pjesa teknike, e rëndësishme është ajo priza tjetë originale, jo si që është mbushur tregu në Shqipëri me mal imitim ose mal falsë, mal kinezë, po ta themi thjesht fare, nga i që është i cilësisë më të dobët, ose telat ne i blejmë për bakër. Por nëse zhvesh atelin, ata që na dëgjojnë që janë teknik, por dhe jo vetëm, e le një javë të zhvesh, pra i fillon nxihet. Bakri nuk nxihet. Pra, ai nuk është bakër i pastër. Dhe edhe këtu, ky projekt ligj ose ky ligj rregullon, që mos të hyjnë produkte, le të themi, të dorës fundit. Pra, të paktën qytetari e blen për originale, vetë e blen atë prizën që i digjet, pra 3000 lekë të vjetra, por nga ana tjetër merr një imitim. Pra merë një imitim që me ta falë të kanë marrë më qafë sepse mund të shkaktoj problemet, të prishe pajisjen, por mund të rrezikoj dhe. Ne përmendëm pasojat që mund t'japi dhe undalëm të letimi ato pasojat ekstreme që çojnë në djegjen e banesës, çojnë në humbje jete, që pa diskutim duhen ndalur e duhen marrë masa më njerë. Por pasojat tjera, çfarë mund t'japë në banesë? Shikoj. Pjesa kryesore është jeta, pra fataliteti. Pa diskutim. E para është fataliteti.
E dyta është pjesa e zjarrit, e shkëndijave elektrike. Dhe ne kemi pasur raste edhe në pallate që kanë marrë flak para disa muajve, madje para disa javëve, në qendër tregtare ka marrë flak nga mbingarkimi i linjës, sepse është defaj i qytetarëve këtu. Pra duhet ndalen pak këtu. Pse? Në momentin që të shbër një prizë të shvendosur në shtëpi, ajo është projektuar për prizë shërbimi, prizë jo prizë ngarkese. Çfarë do thotë prizë shërbimi? Pra të fshesen me korrent për tharsen e flokut që e përdor 5 minuta, pra për jo pajisje të rënda dhe ti ndryshon destinacionin dhomës, pra nga dhomë gjumi e bën kuzhin, normalisht që ti e ngarkon atë linjën. Pra ai tel, ai përcjellës brenda në këtë linjë duhet ndrruar. Pra këtu nuk e ndrrojnë, këtë ngarkohet linja dhe nga cilësia e dobët, nga gjithë ato që thash më herët, ndodh pastaj që qytetarët mund mbesin edhe pa drita. Pra i bie automatit tek sahati dhe nuk kanë dhe energji elektrike dhe më pas duhet ndërhyrje një specialisti në mënyrë që ta zgjidhë si problematik. Kjo është mjaft interesante që është ndarë, le të themi, priza për dhe shërbimin që do. Po patjetër, pra në momentin që bëhet projektin, momentin që bëhet, prandaj duhen punime me projekt, por kuptohet jo me projekt. Si këtu të ne, për shembull, se është një problematik tjetër, se me qenë se po përfitoj nga rasti, këtu jepen licencat me qera, zonjë. Pra, shumica e inxhinierëve, kryesisht, fatkeqësisht, të moshuar, kanë dalë në pension, pra janë në të 80-tat e tyre, japin licencën e projektimit një arkitekti, një hidrauliku, dhe i marin 500.000 lekë të vjetra, dhe në fund hedh vetëm firmën dhe vulën inxhinieri. Duhet marri fund kjo praktikë. Ku është parë t'ja bësh licencën ti me qera një personi anonim, thjesht me një akt notarial. Dhe pa tjetër a i nuk e di, a i është hidraulika, ose arkitektet. Çpun ka arkitekti me linjat elektrike? Ka një abuzim skandaloz, tu nuk ka ngele arkitekt me për bërë projekt elektrik. Pra, janë vetëm projekte nuk janë, janë shgaravina i quaj. Dhe pa tjetër, kjo duhet rregullohet me ligjë, vetëm ligjë e rregullon, asgjë tjetër. Sepse mbetet në vullnetin dhe ndërgjegjen e gjithë secilit, por unë jam që besoj tek ligjit dhe tek rregullat, jo tek vullneti, sepse po t'ja lën vullnetit do ishin rregulluar këto gjëra dhe nuk do ishin përballë këtyre fakteve. Dhe patjetër, të gjitha këto që ne themi, për ditë, si specialist fushës, qëndrojnë vetëm në një drejtim, në sigurinë e jetës së qytetarëve dhe në instalime më të sigurta për qytetarët. Pse? Sepse në fund ditës ata po i paguajnë lekë. Ata po i paguajnë, por nga ana tjetër nuk kanë si ta identifikojnë abuzimin nga abuzuesit, sepse abuzues do ketë, ka pasur dhe do jenë qarkullim, por duke pasur disa filtra, normalisht që do ulet numri i këtyre. Në një postim, sepse je shumë aktiv edhe në rrjetet sociale, peksa përcjell edhe informacione që janë utilitare, ju shërbejnë njerëzve dhe të kuptueshme përmbi të gjitha. Është edhe një postim që keni bërë lidhur me karikuset e telefonave, për të mos i lënë gjatë gjithkohës në prizë. Çfarë ndodh në rast të tillë? Po e them me një fjali. Shumë qytetare blejnë telefonin 1.000 euro, 1.500 euro telefonin e fundit, se vinë dhe pa karikus këta të rindëni, pra modelet e fundit. Dhe blejnë karikusin 4.000 lek, 5.000 lek të vjetra. Pra, është shmëndurit po ta mendosh. Ti blejnë 1.000 euro telefonin, 1.500 euro, dhe vete blejnë karikusin 5 euro. Pra, duen marë edhe karikus të original, pra mere 50 euro, 60 euro, sepse nuk ka logik ta kuptosh këta, pra, të blesh një produkt kaq shtrenjtë dhe merë produkte kineze të dorës fundit. Dhe normalisht, kur janë të kësaj cilësie shumë të dobët, pa tjetër që do shkaktoj probleme. Pra, mund të djegi, mund të marri flakë ambientin për rreth. Pra, është gjitha cilësisë karikusit. Po, pa tjetër, pra, prodhuesi, kush e ka prodhuar, sepse nuk ka logjik një karikus që ka ardhur këtu, që e shetaj tregtari ty e 4.000 lekë të vjetra, imagjino sa ka koston e prodhimit në Kinë. Pra, pa tjetër që ka të bëjë me cilësinë e produktit dhe kjo nuk zgjidhet me ligj, kjo, po kjo mbetet te qytetarët. Pra, në ndërgjegjen e qytetarëve. Duhet pa tjetër që të paktën, se unë nuk e kuptoj dot, pra ti blen, bën një investim, 1 milion lek, 1.000 euro, 1.500 euro, dhe vete pastaj 5 euro blen karikusin, nuk ka logjikë që ta pranoj. Asmerë, unë të falenderoj, kënaqësi që ishim me të emision. Faleminderit edhe ju që na ndoqët, kemi mbërritur në fund të emisionit edhe për ditën e sotme, miru takofshim.